çmimi i gazit ka zbritur në nivelet e para luftës në Ukrainë. Rritja e 3 muajve të fundit janë fshirë edhe pse furnizimet ruse vijojnë të reduktohen. Gazi kushton ende 4 fish më shtrenjtë se një vit më parë, por aktualisht kushton 85 euro për megavator. Gazi në këtë mënyrë ka fshirë çmimin e grumbulluar në 3 muaj luftë në Ukrainë, duke u kthyer në nivelin fillestar. Nëse në 23 shkurt një ditë para pushtimit çmimi ishte 87.5 euro për megavator, në 7 mars çmimi shkoi deri në 345 euro. Nga ana tjetër, drejtoresha e përgjithshme e Fondit Monetar Ndërkombëtar Kristalina Georgieva u shpreh se çmimet e produkteve ushqimore vijojnë të rriten në mënyrë shokuese, edhe kjo situatë është në qendër të shqetësimeve për perspektivat e zhvillimit ekonomik në botë. Ajo shtoi se në një moment që çmimet e energjisë elektrike po korrigjohen, ato të produkteve ushqimore vijojnë të rriten nga dita në ditë. E pranishme në një panel të forumit botëror për perspektivat ekonomike globale, ajo këmbgulje me faktin se Fondi Monetar Ndërkombëtar nuk pret, megjithse as nuk e përjashton mundësinë e një recesioni global. Ajo tha se janë ulur perspektivat e rritjes ekonomike në muajin prill për 123 vende.